mirëmëngjes, mirëdita. Viti ri do t'i gjej 100 familje të prekura nga tërmeti 26 nëntori 2 vjet më parë në shtëpitë e reja të ndërtuara në lagjen 5 maj në Tiranë. Për të ndarë gëzimin me familjet, Kryeministri Rama bashkë me Kryetarin e Bashkisë të Tiranës Erion Veliaj dhe Ministrin e Shtetit për ndërtim Arben Ahmetaj morën pjesë në shpërndarjen falas të apartamenteve. Nga të gjitha programet e ndërtimit që ne kemi studiuar në kontinentin tonë, nuk kemi gjetur asnjë program që t'i kthej familjet në shtëpi falas, duke ju dhënë titullin e pronësisë. Kryeministri nuk e la më një anë ironin ndaj sulmeve që ju bën programit të rindërtimit, si kundër ndodhi me zonën e kombinatit në Tiranë. Edhe sot e kësaj dite, në këtë moment që flasim, në kombinat mund të gjeni njerëz që mendojnë se natën do shkojnë oligarkët e do t'ju marrin tokat, e pastaj do shkoj Lalieri të ndërtoj vila atje, bashkë me Maybachun edhe me Lamborghinin. Kreu i qeveris nuk haroj të shigjetonte edhe opozitën lidhur me situatën aktuale në Partinë Demokratike. Ruani bravat, mos ja undrojnë, edhe bëni kujdes nga qelsat që s'kan lidhe me bravën, bani qelsin tuaj, bravën tuaj, e mos shkoni mas qelsave që nuk hapin do të asë i brave, dhe mas brave që nuk fusin do të asë i qelsë. Gëzuar, kalamoja gëzuar, gëzuar gjithë, t'i gëzoni shpit, janë tuajet. Krye bashkiaku Veliaj u shpreh se lagja e re 5 maj është kartolina më e bukur për qytetarët e Tiranës. Është shpagimi i një pune të jashtëzakonshme për gjithë cinikët dhe për gjithë skeptikët dhe gjithë dyshusit dhe ata që na pengun, është edhe hakmarrja më e ëmbël, në sensin e një gjëje të bukur e cila flet vetë, e cila s'ka nevojë për sherr, s'ka nevojë për debat, nuk ka nevojë për të kacafyt me njëri tjetrin dhe për t'i provuar që projekti do të ndodhë dhe shtëpit do të hapen e njerëzit do të lumturohen këtë fundvit, sepse kartolina më e bukur e këtij fundviti për qytetarët e Tiranës është lagja e re 5 maj. Në fjallën e tij, zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj tha se janë rreth 50.000 familje që kanë përfituar nga procesi rindërtimit. Do të jetë një nga qendrat e reja të Tiranës, një injektim modern i një stili social ekonomik komplet që i përket të ardhmes dhe që familjet që do të jetojnë këtu, sigurisht të gjitha pa përjashtim, do të kenë një shtëpi më të mirë, më të bukur, më të fortë.